ku po diskutohet pikërisht adresimi i pyetjeve dhe diskutimi mbi mikrofinancën e ndjekjes. Sa financiar që do përllogarisin, se sa është interesi, sa e kemi ble, sa do ashisim, sa do ata fusim trek, janë mbushme për mbarus. Se si ne ja shtrëngojmë qafën këtit që ti marim paret. Ati, fillim që bërë dhe për entës shtetërore, kjo, e mbani mandë, jo, ata i të grumbullojsh, borgjë i shtetit, u bëndë sa agjensi, edhe mblidhshin po borgjën e shtetit, ato, ujë sjelsin, ministrinë, mbrojtjes, mblidhshin privatve, mblidhshin këtë. Që që edhe kjo është një fush që do kontrolu. Se si do a kontroloni ju, kompetenca jonë diri këtu shkonër, se nuk është se mund ju afrojmë ne mandë për këtë punë, sepse ju jeni për këtë punë. Po që kjo punë defekton dhe lenë këtë përshtypje të keqe, që të thashun aty që bën atë i denë, sigurosh a i gjithë që u me mbledhë pare, që në i farë mënyrë në këshu janë. Thotë i këto janë dy elementet që themon. Dhe e treta, qofë se në për banka, s'ka informacion, jo ato qytetarët e thjesht, por nere që kemi i farë arsimi edhe kemi me vite me këtë punë, është absolutisht e vështirë komunikosht. Me banka e nivelli 2, po e le mikrokreditin. As kërkushin nuk kupton gjë se sa do marrë, sa do japësh, për sa vjet, sa është realisht kredia reale, kuptoti çfarë ngarkesë ka brenda kredis, edhe kjo është një detyrim që e ka banka qendrore për t'i dhënë informacion, jo banka qendrore, po për t'i detyruar bankat e nivelit 2 për të dhënë informacioni maksimal, sepse e përmbëndet ju shparë që pas ka njerës që e kanë lajmëruate. Por pse kjo është lajmërim për fejes, për dasëm, për kështu, për ftesëre. Kjo është lajmërim të marrë shpirtin. 5 herë do lajmërosh. 10 herë me informatik, me letër, me dash. Do të shihë kjo punë, ka çuaj letër natën bankën qafës edhe i ka kthyer përgjigje ai. Atje edhe e la gojën me këtë e sa. Do të thonë, unë them që banka qendrore, ky është shtegu që duhet kaloj dhe duhet ta udhëheqë banka qendrore këtë punë. Se po u dhe gjë ato, interesat gjithë që janë të e poshtë, bankat e nivellit 2, agjensit e mikrokreditit, edhe devijojnë të gjithë procesin, që të kenë sa më shumë kopertur, se banka për këtë punë është, për gjithë defektet atyre, për t'i kontrolu, për t'i supervizu, sigurisht edhe për t'i u dhe gjë, nga ana legislative, edhe nga ana teknike, ta shu. Edhe unë të juftoja që, si me thënë, tjeni ma, transparent në këtë lloj fushë. Thotë, unë dëgjova gjatë. Po nosha unë edhe një 4-5 vet mund të kemi kuptuar se ç'do të them. Por këtë në të gjithat e pavarësisht se ti the unë do ta thjeshtoj e do ta bëj kuptoti të thjesht, po prap mua më duke vështirë. Me thënë drejtë. E gjitha ajo që thatë. Se, po të thash kemi pas sa etapa në këtë proces, duhet të skaruam ato ku kemi ngecë, ku ka defektu dhe pse kemi jemi këtu, ku jemi. Nuk është se jemi keq, ma të një ka pas Shqipëria për para, po gjithsesi, kjo është një nga elementet që do. Plus, unë do theksojsh edhe i herë, jemi të go marrë me këtë më shumë seriositet se jam e mire njës, po unë do bëjshë një seancë veçantë për bankat e nivelit 2, sa dy defekte janë shumë të mua e se sa kjo, ke mikrokrediti. A shohë raportin që kanë me klientët, mungesën e transparencës që kanë, që sërujnë dhënat e personalit të njerëzve, që banka shpesherë furnizojnë gazetet, si mas interesave të grupeve që kanë aty, jo, që kemi këtu në bilës unë ju qovë dhe një ankesë, duke të po, thëti përgjigje me shef në kabinetit. Kjo, sigur, kërkoshti mu një ankesë dhe unë bima të sonilën që kemi këtë zyre në atje. Unë them që Shiko. Letrat e shtetit, zoti guvernator, i firmas guvernatori, i shkruan shefi kabinetit, i shkruan këshilltari, i shkruan drejtori, shu e ka bëdhë dhe unë, shu e bën gjithë botë. Po për t'i firmas, i firmas titulari. Shido mos, kër një angimim, vjen edhe ka deputeti, po t'i shetë drejtu një qytetari thjesht, jam i sigur që zoti që marë mundimi fare. Gjithë se si kjo është një gjë tjetër. Unë do të thoja që ju takon juve, mirë keqë, keni marë për sipër, që të thashtë të qani shtegun, legislativ, të përmisoni atje ku duhet, të bëni transparent këtë që do të bëni, në interes njërë publikut, po dhe të bankës qëndrore, jo të agjensive, se agjensi po që rringë dhe bankës për interesa ka plot, të bankës Shqipërisë,
që ka ato detyra që tham. Pastaj, ta thash, se po që banga mirë, jam i sigur që dhe qytetarët nuk janë fort keq. Po jo në favor të agjensive, edhe të endeve që punojnë poshtë bankës, ta thash. Ju jeni për t'i kontrolu, jo për t'i dhunu, për t'i kontrolu, për t'i vu, për para, për gjësive. Ka e që njështë. E rëndë fjalia që thatë zotë Shej, jam i sigur thatë se nuk do t'i kthej për gjigje fare, në qofë se do t'i kisha shkru një qytetari thjesht. Jo, kështu si cove, do më thonë, i dhash për gjigje, por jo, bo dhe një fjali, po them që jam i sigur t'i thej që nëse do t'i kisha shkruar një qytetari thjesht, nuk do t'i kisha kthej për gjigje fare. Atëherë, ne kemi ndorë, kemi guvernatorin njërë në vitë, nuk mjaftohemi, jo për dakord, jo për dakord, për më thash më bëri për shtypje, për ndaj po e theksoj, dhe ne, po të dakord, e kuptova, por nga ana tjetër, guvernatori, për vetë se raporton njërë në vitë, qëto muaj mund të thrasim, mund të kemi, por mos i kthej përgjigje, për shumë nuk e disa ankesa ka Banka Shqipërisë, por nuk e imaginoj dot që Banka Shqipërisë ti drejtohet një letër apo ti drejtohet një kërkesë, edhe në lidhje me ankesën, ta lej pa përgjigje. Në këtë kontekst më duket pak, prandaj thash, pra ne bëra ndërhyrje, po. Pra ju nuk e kishit, pra të që ta kuptoj, pra ju e kishit me autoritetin që ka firmosur përgjigjen, jo me thelbin e përgjigjes. Okej, në rregull, pra. Po tha dhe fjalin tjetër pasaj që the, jo pra, dakord. Tani, prandaj pyta pra. Dakord pra tani, po prandaj pyta pra, do me thonë kishe problemin e firmosësit, apo dhe brëndësin, sepse shoqëruat me një fjali tjetër pasaj që thatë, jam i sigurt po të shkruaj një qytetar thjesht nuk do të thëshë përgjigje. Po, qofse i sigurt, ja ku është guvernatori, bën vaki që të drejtohet një letër që atje, okej, në rregull. Atëherë tham Shej, pasaj kam Shej, Gjini dhe Ekonomi, është shtuar, po, në fund fare. Faleminderit. Atëherë, unë mendoj, zoti guvernator, që ne do ishte mirë që të fillojmë nga faktet, e të flasim për faktet. Ajo çështja për cilën po flasim këtu nuk është thjesht një çështje rregullores. Po flasim për një mashtrim financiar. Një mashtrim financiar nga një institucion i licencuar dhe teorikisht do të ishte kontrolluar nga Banka e Shqipërisë. Këtë nuk e them unë, por e thot prokuroria. Prokuroria po heton për mashtrim financiar. Është një mashtrim financiar i përmasave të jashtëzakonshme që ka prekur mbi 100 mijë qytetarë. Ju sa po thatë vetë sot ka 63 mijë qytetarë shqiptarë, një pjesë e tyre i kanë pronë të bllokuara, se ka një vendim ekzekutiv të gjykatës për kredi që ata mund të kenë marrë, për kredi të vogla kryesisht, që mund të kenë marrë dhe para 10 vjetësh, para 15 vjetësh. Tani ju, zoti guvernator, ka disa element që për cilat ne kemi nevojë për përgjigje. Kemi nevojë për përgjigje sepse janë krijuar kushtet që ky mashtrim financiar të ndodh. Janë krijuar kushtet sepse brenda të njëjtit subjekt keni përqendruar aktivitetin, veprimtarinë e mikrokredis, veprimtarinë e shitblerjes dhe mbledhjes së kredive të këqija. Dhe plus pastaj ata nuk mund të bëjnë përgjegjës ju, kanë bashkuar, kanë futur aty dhe de facto veprimtarinë e përmbarusit. Kjo ka krijuar një koktejl që ka krijuar kushtet që të ndodhi ky mashtrim financiar gjigant në Shqipëri që ka prekur me qindra familje. Ju thatë që duket sikur bërtasim kot, nuk po bërtasim kot, zoti guvernator. Njerëzit nuk po bërtasin kot. Janë qytetarë shqiptarë që mund të kenë marrë një kredi para 15 vjetësh, dhe që janë marrë në telefon nga dikush, pa ditur fare, se kush është, dhe i ka thënë, hajde se na ke lek. Hajde se na ke 10 milion lek, 5 milion lek, 5-5 milion lek. Nga ditë anë ditë. Për kredi që mund kënë marrë kredi prej 500 euro, 1000 euro, 1500 euro, para 15 vjetësh, nuk dini fare.
ka raste të qytetarëve që kanë zbuluar që është bllokuar paga, i është bllokuar llogaria bankare, pa dijenin e tyre, zoti guvernator, pa dijenin e tyre. I është bllokuar prona e tyre, shtëpia është prona që ka çdo shqiptar. Gjë e parë, gjë më e rëndësishme ka është prona, është shtëpia ku jeton, shtëpia. Shtëpia për shqiptar është e paprekshme, zoti guvernator. Dhe kjo ka ndodhur sepse janë krijuar kushtet, sepse Banka e Shqipërisë nuk ka bërë detyrën, kjo është e vërteta. Nuk ka bërë detyrën. Banka e Shqipërisë, zoti guvernator, po unë them atë që them unë, çfarë mendoj, unë them gjithmonë atë që mendoj. Por në përgjithësi unë kërkoj të them të vërtetën, pasi nëse ti më thuaj që nuk është e vërtetë, ju ftoj të më thoni çfarë nuk është e vërtetë nga çfarë kam thënë. Gjithçka çfarë kam thënë është e vërtetë. Më thoni pastaj kur të më merrni fjalën, mund të më thoni çfarë nuk është e vërtetë. Zoti kryet guvernator, ju kompania më ca në shkeljet rregullore së Bankës së Shqipërisë ishte e licencuar për mikrokredit, vetëm për mikrokredit. Kur thuhet vetëm për mikrokredi, do të thotë që çdo aktivitet tjetër është i jashtëligjshëm, nuk mund ta kryej vetëm për mikrokredi. Dhe kompania MCA ka bler kredi, ka bler një sasi të caktuar kredish, kur ndërkohë ishte licencuar vetëm për aktivitet për veprimtari mikrokredi. Pas një viti, Banka e Shqipërisë shtoi si fillim mundësinë për blerjen e kredive dhe për mbledhjen e kredive të këqija dhe i dha mundësinë kësaj kompanie MCA që ndërkohë kishte shkeruar ligjin sepse kishte krijuar një veprimtari që për cilën nuk ishte lejuar, nuk ishte vetëm mikrokredit, do thotë që mund të bësh vetëm aktivitetin veprimtarinë e mikrokredit, nuk mund të bësh asnjë veprimtari tjetër. Dhe ndërkohë Banka e Shqipërisë shton një veprimtari tjetër që është ajo e mbledhjes kredive të këqija. Dhe çfarë bën? Ja ndryshon MCA-s licencën edhe kalon në institucion jo financiar. Këto janë fakte. Nuk po them, nuk po i shpjegon. Këto janë fakte. Jo i shpjeguat, po thatë një gjë që nuk është e vërtetë. Ju mund të shpjegoni shumë gjëra, por kjo ajo që thatë nuk është e vërtetë, zoti. Jo, po mund ta shpjegoni ju, ajo që ju thoni, ju mund ta thoni edhe 10 herë, por nuk bëhet e vërtetë. Sepse un po flas me faktet. Ishte apo s'ishte MCA e licencuar vetëm për aktivitetin e mikrokredisë, vetëm. Ishte, po them unë, ishte, më dëgjoni, pastaj vini drejt. Ishte, vetëm për mikrokredit. Banka e Shqipërisë i dha mundësinë MCA-s që përveç atij aktiviteti, në fakt e kaloi tek institucionet jo financiare, jo bankë, më falni, dhe i shtoi dhe mundësinë për të menaxhuar edhe për të mbledhur kredite të këqija. Është fakt, edhe ky është fakt. Tani në dy, po dakord, ja dha dhe kësaj, po kjo ndryshe nga të tjerat, kjo kishte shkelur ligjin. Kjo kishte shkelur rregulloren. Ndryshe nga të tjerat kishte dal jashtë, kishte dal jashtë, do kish mundësi të përgjigjesh. Kishte dal jashtë veprimtarisë për cilën ishte e licencuar. E para. E dyta, është bërë një kontroll nga Banka e Shqipërisë, ke dërguar inspektorët. Tani un kam raportin në 2020, kam raportin. Tani nuk e di nëse ju keni lexuar raportin, zoti guvernator. Po raporti është skandaloz. Në katër vlerësime, të katërta kanë nivelin më të madh të rrezikshmërisë. Një institucion i monitoruar nga Banka e Shqipërisë merr një vlerësim katër në të katërt aspektet më të rëndin, që quhet është vlerësimi është i rrezikshëm. I rrezikshëm. Dakord, në të katër aspektet, në cilësinë aktivit, në administrimin, në transparencë, në parandalimin e pastrimit parave. Në të katërta, unë nuk e di se çfarë duhet të bënte më keq ky institucion financiar jo bank që ju t'i revokonit licencën. Çfarë duhet të bënte më shumë? Në katëra vlerësimet ishte i nungelte, merrte vlerësimin më të keq të mundshëm. S'kishte më keq. Tani të lexosh raportin, kupton që ky institucion financiar jo bank ka një dyqan lagje, ka procedura më të mira dhe më të sofistikuara kontrolli, menaxhimi, administrimi se kjo kompani për cilën e po flasim. Çfarë ditë nga raporti? Unë po flas për çfarë ditë nga raporti. Tani Banka e Shqipërisë çfarë bëri pasi pak të raport? Asgjë praktikisht. Mund të vendoste pezullimin? Jo, një sekond. Rekomandimet janë një mundësi, zoti guvernator.
janë një mundësi, se nëse ju kushtroni një kontrol dhe gjeni që po pastrojnë parat e terroristëve, ju nuk jepi rekomandime. Ju pezulloni, më falni një sekond. Po, juve mund t'ju duket, një gjë shumë e thjeshtë. Ama s'është në këto nivele pastrimi parave të terroristëve. Nuk është në këto nivele. 100.000 qytetar shqiptar që merren peng, se ishin marr peng, janë marr peng nga një biznes kriminal. Janë marr peng nga një biznes kriminal, të licencuar e të monitoruar nga Banka e Shqipërisë. Nuk meriton të pezulloj me njerë, minimalisht të pezulloj. Mos temi të revokoj, ju e latë për 4 vjetë. Jo, po nuk ka rëndësi, ju mund të shpjegoni çfarë doni zoti guvernator. Faktet tregojnë që kemi të bëjmë me një aktivitet kriminal, ku një qytetar, kur kemi një kompani e cila bën gjithçka, të merr telefon, e merr telefon qytetari i thotë, ti më ke 10 milion lekë. Do vish ta paguash apo të të bllokoj shtëpinë? Më falni një sekondë, mbaroj. Urdhë? Urdhë? Po, ja ka. Dhe çfarë do thotë kjo? Kjo është një arsye për ta marr peng? Kjo është një arsye për ta marr peng, me që po më pyesni ja ka apo s'ka? Ne për çfarë jemi këtu? Për t'i dënuar apo për t'i mbrojtur? Që mos të merrem peng, se një qytetar nuk mund të marri, gaboj, i duheshin. Nuk ka të drejt. Ju i jepi të drejtën më të as që ta marri peng qytetarin? Jo, po mbaroj, ju lutem mos më ndërprisni. Ju lutem mos më ndërprisni. Të paktën ju mos më ndërprisni. Një sekond. Të paktën ju mos më ndërprisni. Një sekond. Do i përgjigjeni fjalë. Kur të mbaroj? Si mund të thoni që ai ja kishte ato? Po ja kishte. Po si? Është e drejtë që këto marrit i thotë, do më japësh tani ose unë të bllokoj shtëpinë? Ishte kjo është e drejtë që ti thotë, ti më ke 10 milion lekë. Unë të bllokoj shtëpinë. Zot, të bllokoj shtëpinë, hajde bëj një kredi tjetër. Me kushtet që them unë, sepse kur unë të mbaj shpinë peng, mund të aplikoj çdo lloj kushti. Nuk kanë më të drejtë ata të thonë të zgjedhin. Nuk kanë më të drejtë zgjedhje. Kjo do thotë të mbajnë peng. Dhe për mbajtjen peng të 100.000 qytetarëve, Banka e Shqipërisë është përgjegjëse. Nuk ka bërë detyrën. Në rastin më të keq, ose më mirë, në rastin më të mirë nuk ka bërë detyrën, sepse duhet të kuptojmë si është e mundur që u treguam kaq mirë kuptues ne me këtë. Si u treguam kaq mirë kuptues me këtë kompani? 4 vjet. Ju morët vesh në 2020-ën që kjo kompani kryente një aktivitet kriminal dhe kishte ngritur një skemë mashtrimi financiar. Edhe ju nuk bët asgjë për 4 vjet. Për 4 vjet rresht. Një kompani të cilën dhe falët njerë, e kështë të falur kur i dhatë mundësin që të ngrinde këtë skemë. Sepse nëse kjo kompani nuk do kishte patur mundësin që t'jepte edhe kredi, të mblithte dhe kredit e këshia, t'jepte atyre të cilve u kishte marrë borgjë dhe kredit të tjera, pa u dhënë mundësin për të zgjedhur, kjo nuk ishte ndodhur. Tani, ky është problemi, edhe këto kanë nevojë për përgjigje, konkrete. Më thoni nëse ka një fjalë, një fjali, çfarë thash që nuk është vërtet nga ato që përmenda? Faleminderit. Ja, ti mbaron të është edhe një vetëm zoti Gjini dhe pastaj ka edhe një, si? Po. Okay, faleminderit kryetar. I kisha për procedurë. Për sa kohë kjo është një dëgjes me guvernatorin dhe të gjitha drejtuesit e Bankës Shqipërisë, do duhet të respektojmë agendën, të bëjmë pyetje, të marrim përgjigje. Qofse kemi dalë në konkluzion, është e kohë të harxojmë kohën e njëri tjetrit. Plus këtu nuk bëhet politik, pa çka se jemi të dyra krahët, por kur flitet për Bankën e Shqipërisë, duhet na bashkoj ajo që është interesi qytetarëve. Dhe interesi qytetarëve nuk është të mbledhim vota, po është të përfaqësojmë interesin e tyre nëpërmjet adresimit të problematikave që dalin nga boshllëqet ligjore. Kështu që zoti guvernator, mbani parasysh këtë që thash deri tani në përgjigjet tuaja. Se këtu nuk flisni vetëm me përfaqësuesit e partive politike, po këtu flisni me qytetarët që na dëgjojnë. Kështu që flisni për hapësirat dhe kompetencat që ka Banka e Shqipërisë dhe guvernatori.
Ku fillon dhe ku mbaron autoriteti Bankës Shqipërisë në procesin e rikuperimit, sepse sot flasim për ata që kanë shqetësim dhe na flisni për të gjithë problematikat apo edhe sugjerimet që u keni për ndryshimet ligjore. Se këtu deputetët për këtë gjë janë. Faleminderit. Atëherë e përmbyll zoti Gjini dhe zonja Ekonomi. Dakord? Faleminderit zoti kryetar. Spari do doja të evidentoja diçka që është pa ndershme dhe pa drejtë që ta përdorim komisionin si hanxhar për të sulmuar ose anatemuar Bankën e Shtetit Shqiptar ose drejtuesin e saj, që është institucioni më i rëndësishëm në vendin tonë. Së dyti, e kam edhe si konstatim, mas në i do marrë edhe pytjet dhe nuk kam probleme dira. Unë e vlerësoj drejtimin e Bankës Shqipërisë, guvernatorin që pas disa skandaleve që ndodhen në Bankën e Shqipërisë, Banka e Shqipërisë është fut në rrugën e duhur. Në menaxhimin dhe në drejtimin e saj për këtë, meriton edhe një falderim edhe guvernatori. Së dyti, kam tre pyetje. E para është me konstatimin e guvernatorit në lidhje me zyren e përmarimit. Shprehet shqetësimin tuaj të drejtë. Keni marrë ndaj nisëm ligjore për ta përmirësuar këtë kuadër ligjor për të ardhur ndihmë. Jo për të majtë anën, por për të ardhur ndihmë klientave që është abuzuar me to në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë. Së dyti, kemi dy shërbime përmbarimore në Shqipëri. Përmbarimin privat dhe përmbarimin shtetëror. Pse ka tendencë që gjitha kontratet ose zbatimet e vendimeve të lidhen me përmbarimin privat? Duke qenë se kemi një përmbarim shtetëror, i cili ka kapacitete, ka asete, ka element që i kryjnë më mirë shërbimet dhe gjithmonë drejtimi shkon nga përmbarimi privat, i cili nuk i ka kapacitetet sa i ka përmbarimi shtetëror. Dhe pyetja tret ka të bëje me pjarin që bëhet me këto mikrokredit, me reklamat që po i qërodit, duke fillu që nga studentat, që nga njerëzit që kanë edhe nevojë, që i shtyn drejt marrjes të këtyre kredive. A mund të ketë edhe një lloj frenimi në këtë drejtim? Faleminderit.